Këtë të dilë, besimtarët ortodoks dëgjuan ungjillin që na udhëzon se si duhet të bëjmë një jetë të pëlqyeshme përpara Perëndisë. Mesazhi është shumë i rëndësishëm, të mos shqetësohemi për jetën tonë dhe të mos e vendosim veten në vendin e Perëndisë. Zoti na thot qartë në ungjill: "Kërkoni më parë mbretërinë e qiejve dhe më pas të gjitha këto gjëra do t'ju shtohen." Krishti na porosit të mos shqetësohemi. Ai na kujton se Perëndia është një At i dashur, i cili di problemet dhe shqetësimet tona, madje më mirë se vetë ne. Krishti na porosit të lëmë veten tonë në dorën e Perëndisë. Perëndia kujdeset për të gjithë krijimin dhe natyrën nëpërmjet përkujdesjes së tij hyjnore. Aq më shumë, Perëndia përkujdeset për njeriu, që është krijesa më supreme e krijuar sipas imazhit dhe ngjashmërisë me të. Ne duhet t'i drejtohemi Perëndisë me besim të plotë dhe t'i lutemi për problemet tona të përditshme, duke vepruar me kujdes dhe përgjegjshmëri. Shën Agustini thotë: "Duhet të punojmë sikur gjithçka varet nga ne, por duhet të besojmë se gjithçka varet nga Perëndia." Mesazhi kryesor që morën sot të krishterët ortodoks është të besojmë veten tonë në duart e Perëndisë, duke kërkuar më parë mbretërinë e Perëndisë dhe drejtsinë e tij. Dhe Perëndia me dashurinë dhe dashurinë pafund do të na zgjidhë edhe problemet tona të përditshme, edhe do të na dhurojë si shpërblim mbretërinë e qiejve.